Një mendimtare e njohur thotë që nacionalizmi është një nga mënyrat për ta mobilizuar popullin, por ky i bën mirë ndërtim të shtetit apo atyre që e përdorin. Dhe pyetja. Pra i bën mirë ndërtimit të shtetit në Kosovë, në Shqipëri, dhe identitetit shqiptar dhe temi në Trojë dhe Veda, Maqedoni apo Malzi, apo i bën mirë atyre që e përdorin. Në këtë rast ju liderëve që e përdorni. Spori edhe pavarësia Shqipërisë, edhe pavarësia Kosovës, pra edhe shteti i Republikës Shqipërisë, edhe shteti i Kosovës, janë me kredi të nacionalizmi. Janë ndërtuar me kredi që e kanë morë për nacionalizmi. Në emër të kombit e për hir të kombit janë bërë këto dy shteti. Pra edhe këto dy shteti kanë borxh kombit. Këto shteti janë në borxh të kombit dhe duhet të talojnë këtë borxh, të jenë në funksion të faktorizimit kombit shqiptarë. Para 100 vjetëve pavarësia e Shqipërisë, kur u shpall, para 4 vjetëve e gjysmë, kur u shpall pavarësia e Kosovës, kjo është bërë me flamur i kombëtar shqiptar, me bitje bijat më të mirë të kombit, të cilët dhanë jetën, u sakrifikuan, me gjitha ato humbje vuajtje që i përjetuan, dhe erdhën deri këtu. Ne jemi këtu sepse shumë të tjerë janë më me neve, sepse u vetmohuan për kauzën tonë përbashkët. Prandaj, këto dy shtete duhet të jenë në funksion të kombit shqiptar. Dhe cili do politikan, i cili ndërton politik dhe platform dhe orientim e botëkuptim në bikët linjë, është e dobishme. Mendoj që në Kosovë dhe në Shqipëri, shumë më tepër përfitohen vota duke e braktisur idejen e bashkimit kombëtar dhe diskursi nacionalist, se sa duke qenë nacionalist dhe duke qenë përbashkim kombëtar. Për kundrazi, mendoj që aqë shumë është presionin ndërkombëtar, por sa të regohë është një qitë patriotë dhe kombëtar, sa që nuk ja vlen bora që ronë për ta shokësh në përri.